duar surën el-Fatiha dhe el-Ikhlas. E tani vazhdim pra pasi që tani është muajt, kemi një në muajt shenjt dalja dalja të jafromi muajt të haqit dhe tema për haqin sonte insha Allah dhe gjithdojt. Mirë se vini në studio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Falëndrimet i takojnë Allahun dhe përshëndetje të ora të ngrohta Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Familjes ti, shokve që ishin në kohën e ti, ata ma të sinqertit, duke lutë Allahun xhallaxjalaluhu dhe xhallaxanu që muajin Ramazanit prej ummetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam përgjithësi dhe prej popullit që na kanë dëgjuar neve dhe i kemi për rreth në veçantë të bulta ban inshallah, edhe ta pranojnë atë. Edhe inshallah lutim Allahun që zeqatën edhe fitrin edhe të dhënat vullnetare që dhanë muslimanët në këtë muaj ti pranon Allahu xhallaxjalaluhu prej të gjithëve. E tash në më drejt kështu nuk e kemi afru mujve haqit, por në jemi në mujt e haqit mrejnda, por shak se a haqit i 4 mujt. Njën e prektive është mujt parë mas për Ramazanit më njëherë, mujt Shawale, pas të Dhulqade dhe në Hijjë, në 3 mujt haqit, në jemi në to. E lusim Allahun Gjellë Gjellalu që tjenë mubarak, tjenë me bereqet, edhe tjenë mujt kujdesi për pregaditjen e ultimit të shenjt që dhe të bëjnë prej anë kanë botës njerëzit drejtë vendi më i shenjtë ku Allahu xhallaxjalaluhu vuri shtëpinë e vet. Faleminderit. Para se të vazhdojmë bisedën, ne shprehim kështu faleminderit tona për ju që u inkuadruat, u angazhuat gjatë muajit të Ramazanit me ligjëratat dhe atë që ne i transmetuam në radio. Ishin të gjithë të shumë të falëndëruar për ju dëgjuesit tanë, patëm pas shumë telefonata gjatë Ramazanit dhe ja kështu ne po shprehim atë faleminderim deri te ju. Ja, un faleminderit shumë prej dëgjuesve. Faleminderit për dëgjuesve të gjithëve njerëzve që kanë pas kujdesin dhe kanë shtu kujdesin lidhe me dëgjimin e ligjëratave, për të cilët me mundësitë tona jemi munduar që të jenë sa më afër asaj që Allahu deshti ta thotë në ajetet e veta, edhe sa më afër se këtu janë diafërsi, një është të jesh afër edhe atë sa më afër asaj që deshti ta thotë Allahu, që tha edhe na të afrohemi deri te qëllimi. Sa më afër me veglat e mundësive shkencore që i posedojmë në, edhe e afërsia tjetër që kemi shumë dëshirë tjetë sa më afër edhe sa më korekt të veshi i ndëgjusit tonë, sa më e letë, dhe thotë sa më afër mundësive të kuptimit të ati që i në ndëgjën. Me siguri se kur je në mësim, kur je në ligjerim, në mbajtje një ligjerate të një mësimi, edhe ke klasën për shembull adekvate, për shembull klasë 7, hin klasë 8, i ke njerëzit 14 vjeçar, 18, 15 vjeçar, 16 vjeçar, klasa parë gjimnaz, gjithmi mosh, edhe njeriu që ja mësim atje ka shumë lehtë se orientohet njësia te ajo njësi mësimore, e cila pedagogjikisht prej qerve më lart as para pas se kjo këtu duhet më. Kurse në xhami e ke vështirë të rradhitesh në ligjërat asisoj, për shkak se ati vinë njerëzit prej klasës parë në mësat veqare, në tëtë veqare, deri në tëtë veqare, edhe kështu që i ke ndonësët shumë të komplikum për ka ajo që të mundon tije që si me adaptu ative njerëzve gjithë ate që ti e thu për një mujë. Mirë po, sa do, si do qoftë, na mundohemi që në ligjëratët tona të pasurim fjallorin më të gjërë të aspektit gjuhësore dhe të ati aspektit të sintaksës së formimit të fjalijes për sa i përket futjes asaj që dojmë me thona në veshin e secilit të gjitha kategorive në xhami që vijnë, për shkak se janë shumë lëshëm. Elus Allahu xhallaxjalaluhu që të kemi qenë i mirëfillt në muajin Ramazanit para ndëgjuesit tonë, të kemi qenë korrekt, kemi qenë të sinqertë. Elus Allahu që ai ta ketë bërë atë kabull që e kemi thonë na, edhe duke ditë se janë dhënë mundimet mdoja për një afrim të një komenti të disa ajeteve, ato ishin krejtësisht, nëse nuk kam harru, prej numrit 1 deri në ajetin 100 në Suratul Araf në Kurani Kerim. Unë ndje mbas gjitha lodhjeve të mdha, ndje një knaqësi të madhe shumë që e dashti Zoti që unë ti komentoj ato ajete me një modesti, duke pas parasysh se ata ku lexuam në materialin e ative që këto vitet e fundit prej vitit 75 deri tash për me u begatu sa i përket zbërthimit të ajeteve kuranore në gjuhën shqipe të popullit ton,
jam e një vetën tash shumë mirë për shembull moralisht, që edhe ndi knasti se unë ishaj që u orvata që afroj të njëri jonë në gjuhën tonë një fjallë në lidhje me fjallën në Allahu Gjellë Gjellaru Gjellë Shanu. Mas ketë lëtsinave e lusim Allahu që ajë ta këtë bo kabul. Ajo është më mërëndësi për gjitha gjonave, edhe të jemi mirë njohës për prezencën e njerëzve që kanë ardhur në ndëgju gjatë muajit Ramazanit me shumicë për vendasit në përgjithësi, për misafirët në veçanti. Në xhami kishte misafir prej gjitha rrethinave që ishin me ndëgjuar fjalët e Allahut xhalla xhelaluhu, kishin dëshirë që prezantojnë në shpjegimin edhe në dëgjimin e shpjegimeve të fjalëve të Kur'anit, të Kur'anit Kerimit edhe hadithit Muhammed sallallahu taala alaihi wasallam. Unë jam mirënjohës për gjithë ato njerëz që kanë ardhur prej lart dhe prej safër, me kanë konsideratat veçanta, edhe kështu që edhe në vazhdim do ta vëmë vetëm në shërbim për me afru njeriu ton atë që ai në për të bindje të thellë kemi se ai meriton me afru në ato të mira që po i afrojmë, edhe jash i këndshëm, domethënë as i dashur, domethënë as i interesuar për ta dëgjuar fjalën e Allahut xhalla xhelaluhu. Me siguri pa thatë se ku keni mbetur të ajet një sindisurës El Araf, a kështë të keni ndërmend kështë, me gjithë se nuk e dim prej par, as kështë dim, por të vazhduar tash pas Ramazan, të vazhduar një këtë një të sura. Jo, është qartë, se prej tash dhe në kryet haqë, na do të folim në gjamiën tonë në lidhe me haqën, për shkak se tash a gjysë me mujë shkort, me 23-ën, për aprostisht si që ashtë lejmëru haqë, bërë të ultimi për në qabe. Nëse ndronë e asprish mund fare, po kresore, ati ka këdhetat e fundit të mujit marë, sultohet për në haqë, edhe deri sa të kryet haqë, në me temën e haqë do të mirëmi, inshallah u talë. Mas haqët nuk është largë, me ndës ndështë se nërë do t'i këthemi ajetin 101 në surët al-Araf për të plëtsu sura i kondishin e qash ajetit gjithësit për të plëtsu atë, inshallah u talë. Sho. Edhe tani kështu më përshë vizim rasin direkti një fëndi jusit se të gjitha legjeratet që janë bajtu në gjemi në fshatë Slupçani janë njëzuar në biblioteka rritë fëndi e kuptohet i kanë njëzuar dhe kështu janë një komplet shumë i bukur ku shka dëshirë për ti pas për të kështu 24 kaseta janë të komendit surës El Araf dhe shpesëm kështu nëse që informant të gjithë e mirësarë për të gjusit ato mund të furnizohen me të kaseta edhe të videos dhe audio kuptohet di materialeve. Kurse tani për të dhuruar të gjithë para se të vazhdojmë këtu konkret me bisedën që është paraqitur sonte nga Gjergu Vasipi, ne ju njoftojmë se emisioni ju është kontaktiv 47159, por kuptohet pra pas një elaborimi shumë të shkurt, të një elaborimi të caktuar për këtë temë, kuptohet tani nga ora 21:30 minuta do të mundohemi që të inkuadrojmë dëgjuesit tan direkt, kurse deri atëherë ato mund të pashtojmë pyetjet e tyre nëpërmes telefonit ton. Po ju mirë se vini me këtë temë sonte inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. يقول تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. دجوسة تون تندروار i spjegojmë në emnin e Allahu Gjellë Gjellu Gjellë Shanu hu në këtë natë kështu hanë prama me dëshirë që Allahu Gjellë Gjellu hu në të neban neve të gjithve muslimanve të mundur që këtë vizit të shenjt të ne plotsoj dëshirën që të bojnë të gjithne edhe femnit edhe mashkujt ton edhe ata sama në rini në lidhe me ajetin që lezuam na para se spjegojmë diçka në lidhe me ajetin. Sa shme nësia kja e të spjegota e qetri, po për haqën për gjithësi. Para gjitha gjërave, muslimoni qka duhet din kur të përdore fjale haqë? Para gjithë shkaj, kur dëgjëm fjale në haqë, duhet të dhim në muslimanët se flitet për një gjë, e cila është kushti plëtsus prej kushtëve me të cilit bëhat islami plëtë. Bëhet islami i plot, të me thonë. Ne vërtetojmë fejën tonë me praktikë, vërtetojmë fejën tonë duke dalë në fushën e zbatimit për krijën e asaj që në këtë fejë është obligim. Islami, si pas hadisit sahih, hadisit të vërtet, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ka thonë bunjel islamu ala khamsin, islami
është ndërtuar në 5 shtila, shtila të cilët nuk ka mundësi me u mendu, jo me u bo, po as me u mendu se edhe pa to ban, ose edhe pa njërën projektive ban. Për shkak se, këto 5 shtila janë shtila përbërse edhe rol lujtëse, të cilët nëse njënja projektive i heket islamit, i heket islamit bjet. Dhe me thonë, islamit rënohet. Tha Rasullullah a.s. Këto 5 shtila janë me dëshmu se Allah është një, është njën e shtilë, shtila qëtëra është namazin, me falë shtila e qëtëra është me agjeru Ramazani, shtila e 4 dhe qapin me dhonë dhe shtila e 5 me shkun hash. Dhe thot, se kushti përbërës i, në numrin 5 i cekër në hadisin Muhammed Mustafa s.a.s. është haqë. Haqë, fjala, përfshin në vete shumë punë të cilët i kryen njëriu, a i cili ka plëcu kushtet për këtë ulltim. Unë përspjegoj shka të me thonë fjale haqë në gjumë, edhe shka të me thonë falë fjale haqë në terminologjin e dispozitave arabe, shpetare, shëriotit. Si gjuhtarisht, haqë të me thonë el haqë e zjara, haqë të me thonë vizit. Vizit, nëse në aspektin gjuhësor, i mod dikush gjonat atëherë në shdo vend shka shkojsh në vizit, këshku je bo haqji, gjoqis sa shëvërtit. Po haqji në fe, kur të spjegohet qka është haqji fetarisht, qka është haqji në terminologjin, qka është haqji në rafshin e dispozitave islame, haqji do të thëtë zjaratu me kenin mëksus, fi jomin mëksus, bini jetin mëksusa. Dhe në haqji do me thonë, vizita e një vendit të caktuar, në ditën e caktuar, me qëllim të caktuar. Këtu bëhet njeri haqji. E ku është ki vend pra? Haqj në kohë të caktuar, në mujtë e haqjit. Haqj në ditën e caktuar, ditën e Arafatit edhe ditën e Bajramit. Haqj ditën e Arafatit, se njeri haqji bëhet në Arafat. Haqj në ditën e Arafatit. Edhe haqj me qëllim të caktuar që ti të thuesh unë përshkojnë haqj në Arafat. Edhe motë gjdo vend në botë pikë poshtë. Kështu që kur kryen këto gjona, njëriu i jonë bëhet haqji edhe e plotëson kushtin prej kushteve 5 të cilët, mbi të cilët islami rrinë. Pra është një lëndë e cila njifët me emë në usul e lëfiqë të na. A gjë thotë qartë kur spjegohet fjala haqjë fetarisht se haqji është ibadet maj gjërë në islam edhe maj ngushti. Dhe më thonë haqja është ibadet i gjonë i ngusht, me fjallë qera, s'ka i badet më të gjon, edhe s'ka i badet më të ngusht, se haqji. Pse kështu? Pse është më i gjoni edhe më i ngusht? Është më i gjoni se për haqë pregaditemi 3 mund, i ka dhe më thonë 3 mund, mu i Sheval, mu i Dhulkadë dhe Dhulhijgje, i takojnë haqjit, këto janë 3 mund e haqjit. Allah në Kur'an tha, el haqju është hurum ma'lumet, haqji i ka muajt e caktuar, fa men farada fihin në el haqja, fala rafatha, wala fusuka, wala gjidale fil haqj, e në këto muj, në këto tre, ku i bëhet haqj i fard, normal se kur të njësën rrug bedal, ka kushtet zile du të me plëcu, e kushtet janë të cekaru në ajet me rrath. Du të shkojnë haqj. Për ata, i kanë thonë i badeti i gjarëp, se tre muj janë të ati. I kanë thonë i badeti i ngusht, se aj vetëm me një dit kryet, e nëse në atë dit nuk arrit me kryat, që për tre muj je pregadit me arrit ato tre muj pikin me ta, se ke arrit, dhe më thonë. Gjithësisht, është për qëllim, njëri u këto tre muj pregaditën për haqë, edhe i bëhet fard haqë nëse i plotëson kushtet, edhe atë njësën në rrugë. Mirë po, para se të mërije në Arafat pengohet, ja për policies, ja për shqibës, se njerëtve, ja për smundjes, ja për vdekjes, ja për linjes, ja për batisës, ja aeroplani rënohet, ja autobusi thejet, ja këtë njënjë ndodhe qëtëra, nuk është bëhë që. Ai me të vërtet e ka shfridzua atë kohën më të gjerë të haqjit për 3 muj, mirë po sën ka arritë ajo kur themina se haqja është i batit i gjanë, po për pregaditje. Ashtë me ngushti se vetëm zita Arafatit bëhet edhe si të kaloj e mos bëhet. Kështu e ka një lëj definicioni i haqjit fletë në London e cila ka imin usul e lëfiqë. Bazat e jurisprudencës, bazat e dispozitave islamë. London kështu e ka imin.
për haç në komunsi në përmet emisioneve, në përmet ligjeratave, më mësur gjithë gjo e cila përfshin kipa dhe ti madhë, për shkak se ashtë diti në vete, ashtë që janë në vete. Haji ashtë i badet veç gjitha gjënëve. Aja ashtë i badet edhe s'ka mundësi me diskutu ndryshe për këtë gjë shumë të shenjtë në islam. Haji nuk ashtë vizitë. Haji nuk është ekskurzion, haji nuk është dëfrim, haji nuk është shëtitje, haji nuk është shërim trupor, haji nuk është nuk bota qëllim, haji nuk është frimonje, haji nuk është teferiç, haji nuk është pamje e vendeve shka si kipo, haji nuk është dalje nga shpia të shofë ku si jam konë. Kitë këto, haji si ka për qëllim, haji shka është, haji është ibadet. Njeri kur del për shpije me shku në gjami me falë në mozim, nuk del me pashka s'ka pa pite shpia të të gjamia, po del prej shpia kalon për rrug për me hite qëlimi gjamiës me falë në mozik, kalon për rrug ato që ishe me si si ka për qëllim, shef rrug, shef murna, shef kerin për shembl, shef qmos, shef njerës për rrug, po as një se ka për qëllim, kë e ka për qëllim, e ka për qëllim atë seshden që ka me bon gjami. Edhe njeri u kur shkon haç me sigurisë ai shef çmos, po si ka asnjë për qëllim gjatë të udhëtimit, e për qëllim i ka ato kushtet, të cilët janë kushte plotësuese të haxhit. Pa to, haxhi nuk kompletohet, ato i ka gjithmonë për qëllim. Mu para çkak porosisin ulemo, që njeri u kur shkojnë haç, ta konsideroje udhëtimin e haxhit, meqense ai është i gjatë, meqense ai është i gjon, meqense ai është i badet, që i don lodhje. E dhëzdojt për ata, janë kom, janë me autobus, janë me deve, janë me anije, janë me aeroplan, janë me shka do koft, dhëzdojt me ta, kejt këta, haqiu duhet të dinë se sa është për qëllim, nuk është për qëllim. E pra, kur e dinë se sa është për qëllim, dalja, me komën e gjatë prej dedës tonde, me futja e jote, në qabë, me komën e gjatë, nërmjet kësaj komë edhe kësaj qëtërës, nërmjet këti hape edhe ati hape aqe, sa është për qëllim, duhet mës me i marë parasysh ndodhina që shka ndodhen, duke pas parasysh intensën e fundit, atë hapin e fundit ku ka me mri. Për shembol, shkon prej këto të rinë haq me aeroplan. Me siguri se ka leocina, me siguri se ka ka stuhit ultimit, ultimi i ka stuhit e veta, edhe me satelit me ultu i ka stuhit e veta, edhe me anje i ka stuhit e veta, në kam i ka stuhit e veta, në autobus i ka stuhit e veta, ai rrehle to këta atëm min azab, ka thonë për nga mërë jonë. Ultimi është një piesë e denimit, ultimi është një piesë azabi, ultimi e një piesë lodhje. Këto azabi ka për qëllim mundi, mund më i malë pak, ultimi është një piesë e lodhjes dukshme. E mu për atë shkak, kur njësë mina me shku të gjamia, unë thash, nuk e kemi për qëllim atë rrugën prej shpijes të rinë gjami, po e kemi për qëllim atë shka kemi me e bon gjami. E thash, kur shkojsh në haqë, ki ultimi a me i gotë, prej shpijes deri atje në vend, nuk duhet me pas atë për qëllim se çka punon, po duhet me pas atë vesile, i thejmë na, mjet, apo dras kaluse, për me arrit të rritë ajë vendi, ku njoni për të juvisive kojmë në Arafat, qëtëri vende kojmë në Muzdelife, qëtëri vende kojmë në Mina, qëtëri vende kojmë në Mekke, qëtëri vende kojmë në Harimi Medines, e kështu me ra, kur arrim a gje, obligimi jo në është që na të harrojmë atë i shka patën për u, obligimi jo në kur të arrim të shpia të harrojmë se që ka puan për u të ardhë, kusht tjese në kujtes, pra, në kujtes tjese, ajo që ka prietimi i punve të kryera në vendet ku ke shku me i kry punet të cilet janë adhurim mo, janë gjona që registrohen për të paguit trash nesër, punet që i ke për qëllim se shkon haqë atje. Edhe ato punë, të cilët janë obligative, që i krinë haqiu në vendet e shenjta, edhe ato janë të papërshkruara. Ska mundësi, për shembull, një njëri me arë prej haqit, edhe me ndërtu një fjallor ashtë bukur, vesh nëse bëhat dikush me ndemadh, edhe ndërtu një fjallor ashtë bukur, thot, ja, unë, për shembull, muj me përshkru që është në Arafatit, muj me përshkru se shka ka ndodhë në mine, shka ka më parë më zdëlife, unë muj me përshkru shka ka më parë në qabe, si përshkojsh në ati punët. Ajo është me ndjemadhësi për shkak se kejt gjermat, kejt shkronjat e kejt alfabeteve në botë një mledh, edhe kejt fjalët e kejt gjuve me i radhit, prap a njëri është me metë para përshkrimit,
ta asaj se ai çka përjeton atë. E sidomos, sidomos nëse ash njeri i ditur. Ma i padituri, ma shumë din me përshkru. Ja, për shembo. Sa ma i paditur, ma shumë përshkru njeri u kërbjene këtu. Sa ma i ditur, ja, ma i mahnitur, edhe ma i habitur përshkrimin e haqët. Si e përshkru një padituri? I padituri, dhe të kështu për shembo. Si kalove në haqë, shka pove agje? Kejt gura të kodrat, u bitis u kri. Dhe me thore ka përshkru mirë. Se go kodrat ishin kejt gur. Edhe a kri. Se ki njeri i ka po kodrat gur. Qetrin e pyt i ka po kodrat gur. Edhe faktikisht kja është jashtë arjedhave. Kje ka përshkrujt, kje ka kaldu se unë jam jashtë arjedhave. Kje ka përshkru mirë. Dhe me thonë, unë jam jashtë asaj qka duhet. Edhe kje ka po përshkrimin më të bukur. Qetri, dhe si ishte në haqa një? Dhe kam po një gjami, shumë minaret e mëdur, janë jeva minaret, janë jeva direkt, ishë pas 500 direkt, 600 direkt. Edhe ki ka kaldu se ashtë jashtë arjedhave, ka po përshkrimin e bukur, ka thonë, ki ka tregu se unë përshka shkova, si jam ajo në po mo shkova, si jam ajo, unë jam pja ti, e pja sa i grupe shka se kam ditë se kam shku. Edhe përshkrimi e këti ashtë adekfat, ashtë shumë i bukur. Se kaldonë se i ka një direkt e gjamiës, për shembol. E mirë, ki njeri vish me pas nëru atë pozitën e të menduarit, edhe me arme një gjami për gjamiave këtu, për shembol, mësë mi një direkt, po me ja një ciklët. Në gjami këtu, ka ciklës atë dush, edhe ashtë hala pali, i se edhe shukolla, edhe ja një ciklët, edhe del kaldonë se unë kesh me një vend, janë matesh për shembol, dhe shte të ndërtu gjamiare, i kishin vu ati 65.000 tumë. Në rekull. Edhe ki ashtë jashtë arredhëve. Po përshkrimin e ka të bukur se spjegon që ka ka bodhë, atë unë e një vë ciklë të misë, një vë të blë të misë. Kështu njerëzit, kështu janë, kështu njerëzit flasin edhe përshkrujnë edhe tregojnë indirekt, pa dëshirë, se e një jashtë arredhëve. E ato, këto kanë fjallë, këto kanë fjallur, zati, këtive s'ju duhet shumë fjallë, këtive s'ju duhet shumë gjerma, këtive ju duhet pak gjerma. Këto për alfabetit krejtësit dhe qëkronja si përdorin velo, kur thojnë se në haqëllëk plasë që pisë në detit. Edhe u kri. Këto jam ketë një dhe dhe më qëkronja dhe u kri. U kri ketë. Ama jashtë rejëlarë. Ata që i hinë haqë edhe përjetojnë haqën në mënyrë sa ma koncize për punë për qeshtjën e thelbit si adhërim edhe organizimit ati, qëlimit ati, qëlimit të çdo vendi, qëlimit haqë si tërsi, po qëlimit çdo lëvizjes dhe çdo gjohet në veçanti, të cilët gjohen haqë kanë çdo gjohet fjallurin e vetë, edhe çdo gjohet detin e vetë të spjegimit, edhe e dinë se shka pëndo, edhe kanë dertë që e banën bashkë si duhet, e plëcun ata, këto njerëz me i pitë kur të vinë, qka ishte qështja haqët, këto thëjnë kështu, na falësh. Në falesh, s'ka fjallur, s'ka shkronja, s'ka, nuk plëcot, nuk din se haqi, ashtë i badet i cili neve në thirë me mendu mirë, edhe në thirë me organizu mirë, në thirë me qenë të sakt në të menduarit rrëzat i badeti, edhe në thirë të devotshëm, të drejt, të pastër, në thirë të qëndrushëm, në thirë të durushëm, në thirë neve të organizum mirë për kryrën e ati i badeti e ata të organizum shumë mirë në aspektin edukativ të organizuar, në aspektin ekonomik të organizuar, në aspektin të ultimit të organizuar, në aspektin e moralit të ngritur për haç të organizuar, në aspektin e durimit të organizuar, në aspektin e ndihmës njëni qetrit të organizuar, në aspektin e mbulesës së mangësive të njeni qetrit të organizuar, në aspektin mbulesës gjërave negative të para në rrug apo në vend ku kryeni ibadetet, se ndodhë dhe në katun i ke dhe të shpije i ke dhe në sokak i ke, në gjami i ke, në aspektin mbulesës gjërave negative që i shef, se faktikisht po tha njeni prej njerëzve që ka qenë haqë, se atje kjo gjë sishmë regull, a njeri nuk foli për haqën, a njeri nuk foli për njerëzit a një që i po, a i tha për vetë unës jam regull. Se haqji edhe haqjit e kejt botës janë unë. E unë jam një piesë edhe një qeliz e atyre haqjive. Edhe faktikisht, unë nuk mui për shembo dhe shëshrien ti me kujetoj me folë për qertë keq, a atëherë kam folë për veti keq. Se ato qertë njerës që jetojnë rrëthmeje janë unë. E unë jam ato edhe ashtë turpë që për shembo një qeliz në kokë të funksionër mirë, qeliza qeter në komë,
të mos funksionon, nuk ka rregull, ose të sulmon një qeliz e gishtit dorës, të sulmon një qeliz e cila është në anën e shpinës atje, edhe të funksionon mirë, atë nuk sulmon ashtu, po unë po thon të funksionon një njënja mirë, e mos të funksionon qetra mirë, është qëtësim, do të dhe njëri ma është i smut, edhe e shëshëria jonë, kështu e ka, unë do të uthtojnë haqë, dhe të shofë punë shumë mëje, shumë të mira, edhe shumë të begatshme, edhe vi këtu tash, në vend se të flasë për shembol, për atë që duhet të spjegoj qetrit, se haqëja kështu duhet të abajsh atë, unë të regoj për shembol, gjona shka janë të rendit 700, apo të rendit 1500, e që vërën e me pëse du, këto janë kejtë dopsit e njerëzve të cilët sint nuk i kanë pas me vete, edhe s'kan pas asisi faktikisht që shofin në mikroskopin e adhurimit ma të madh që nuk ka shë nësë një fe që të veç islamit, dhe haqi është i badet që se ka asë një fe qëtër, përshka këse edhe qërët kanë ultime që i konsiderojnë në formën e haqit, mirë po këti haqi nuk i në gjanë asë një, këti haqi nuk i në gjanë asë një, ki bëhat një herë në jetë për muslimoni, bëhat në vendin e caktuar, në kohën e caktuar, me qëllim të caktuar, edhe është i badet karakteristik, është tubim karakteristik për të cilin duhet bisedu shumë. Ja pra që ishte, sa është sigur si e pamë se një përshkrim i haqës i badet, isha Allah në emisionet e ashme do të shkojmë nga jo që haqës dhe masonja ti kushtët si plëcovë të shmeralli. Ja unë, kështu, kjo ishte një pasqirë në hyrje, po, një pasqirë cila mund të emërtojt një hyrje e legjeratave tona të cilët ndoshta do të takohemi me gjematin tonë në përmi mikrofonit në lidhje me haqën këtive ditave që po pregatitin haqit me shku. Çka ka thonë Allahu në ajet, kush e ka farz, kush çka është farz në haç, kush e ka farz. Po, si shkohet në haç, kujt i takon, kujt i takon si botaj? Në inshallah në emision të ashme, inshallah. Pa problem. Kur të sonte tani në vazhdim, njoftim dëgjuesit se mund t'i parashtrojmë pyetjet e tyre direkt në emision, pra nëpërmes telefonit 471589. E tani nëse kemi planuar ndonjë pyetje atje në anën tjetër, ne apo vetëm një pyetje, s'ka problem. Do ata detalizojmë ose këtë do ta bëjmë pas një pauze të shkurtër, tani shkojmë me një lehi për të qenë sërish bisedës këto me pyetjet që do të inkuadrojnë dëgjuesit. Në asë një mënirë, këtë janë gjona këtë treje, këtë janë gjona këtë treje. Para 150 viteve, para 100 viteve, mi thonë femë një pason njëzë, para 50 viteve, mi pason njëzë, se kanë me veshë femë e pantonë, ishte këllë që sharë këshë. Ta shumë rënë më... Ishte që, para 100 viteve, mi pason njëzë, se pantonë dhe ka më veshë femë në, mi pantonë dhe ka më do në rrugë, ka qenë që sharë këshë. Një poet shkruiti një varkë shumë të bukur, në me vlutë se ka me ndodhë, kjo asë pa ndodhë, hala, Alirida Ulqinoku, po shembull nuk ka qenë para 1000 vjetë, është njëri i joni i kohës tonë, ai tha kështu,
në me një poezi shqipet ati, e cila është në vargjet e me vludit shqip, tha, gratë si trimat, e ka pas për qëllim si burrat, gratë si trimat, trimat vishën për si gratë, prishet gjithë dynjaja mushet me fesat. Kështu thaj, gratë si trimat, tha, gratë si trimat, dhe thot, veshën e burrave, burrat veshën për si gratë. Ashtë i burrat veshën për si gratë, thot njeri u shko botash, shenë të vesh burrat që si gratë, burrat janë të dalë me diminja, për shemë. Burrat nuk janë të dalë me kostim, ata janë të dalë me formë. Burrat nuk janë të dalë me fustan, nulle. Po thëm, burrat veshën për si gratë. E burri kur t'i veshë, ato pëmishë, ato me lullet të veçanta, me lëj, saltanoti me lëj koloni, me lëj, rifi, me lëj sumle, po me lëj lule, me lëj Michael Jacksoni, me lëj Elvis Presley, me lëj, si gratë me. Po aji hoxha që i tha këto, ishte hoxhki, aji që i tha këto fjallë, ishte shumë preciz, po i cekë dhe njerë tha, gratë si trimat vishën, por si gratë, prishët gjithë dynjaja mushët me fesatë. Fesatë dhe me thotë qërgulli. Dërsta edhe ka pas për qëllim që steket që bëjbajnë tash burrat. Si gratë për shemët burrë për nën vatë. Ja për shemët gratë si trimat burrat vishin për si gratë. Mashkulli me vatë. E tash, a ka kokë që din me spjegu për shemët këta? A ka mende që din me spjegu burri me zingjirë të altonit në qafë? Ari ndaluar për burra. Burri, ja, mundet me qenë ai zingjirë lirisht që zingjiri bunorit. Për shemët, nuk ash kusht me qenë i arë, një arë tash haram. Po mund të më qenë zinxhir punori, për shembull. Po është fjala burri me zinxhir në qafë. Burri me zinxhir në dorë, burri me vath. Tash ti vathin vesh në vesh në vesh, unë pash një ditë një gjallë me një vend këtu në këto rrethinat e tona, isha nu dhe pak me kap. Një vath në hunë. Unë kam dëgju prej njerëzve tonë se kur kanë pa në televizor në Afrikë, në gjunglat e Kenisë, edhe në gjunglat e Kinshasës, në gjunglat e Zairit, edhe në gjunglat e Kongos, atje ku është lumi Kongo, në gjunglat e Amazonit, në kanë pyt njërës, kanë thonë, shke ishin be ato njërësit me vesh në hun, me vas në hun, me të vërtet ju kemi të regu se ato janë njërës të pa civilizuar, s'kemi pas në qëtër përgjigje me thonë njërës me përvesh se ato janë të pa civilizuar, ato alas e kanë pa botët. Edhe njerëzit janë që ditë, vatën hunë, bëgjëve s'keshë, pa më gra, vatën i këshin hunë. Që ta është pushof mi burrat e në, vatën hunë. Dhe me thonë, shka me thonë këtë i vështit, pa civilizuar, me thonë pra Afrika, së të dhimë shka me thonë që të sënë. Edhe ato se dhja kanë përgjigje me në kalzu, pse burri me vatën vesh. Unë bash kam dëshirë me disa njerëz me diskutu, me disa njerëz me ullë me diskutu disa qështje, edhe me indegju përgjigjet. A janë ato bince, as janë bince, me qenë sa shumë se vapë, unë jam ati i pari. Unë, itë se kam gajlën, me qenë sa as se vapë, edhe më vartë të dikush, itë se kam gajlën që jam hush. Ha me nëjë shalën e me veshë i gjipën, edhe nëjë një vapë në hunë, sërët lakerët. Ama, i vërtetum sa se vapë. Po, kur ashtë vërtetu e kunder ta, ikë pjasaj. Kur ashtë vërtetu e kunder ta, ikë pjasaj. Ska që të më abet këto. E kam dëshie, për shembl, me pas një njëri që i diskutojnë për shemë dhe të regonë, pëse vathin hunë, pëse vath burin vesh, pëse zinxhir, dhe gratë si burrat, burrat veshën për si gratë, me zinxhir burin qafë, ashtë shumë punë e vogël, ashtë shumë punë, moshkullet nuk i ka hije zinxhirin qafë, ashtë vathin vesh, ato i kanë hije grave, e ja për shemë, të dale burri me zinxhir në qafë, edhe me vathë, shkëtsim, si kur kush në gjarën për shemë, si kur ku i njënë? Ku i njënë aj? Unë përë, pëse se plëtsojnë unë e që ditë në bukon të di? Unë si hoqë, pa thëmë, si privat. Pëse se plëtsojnë pra, kur kanë njësë, se plëtsojnë? Vatën vesh, zinxhirin qafë. Pëse se veshin edhe një fond edhe shtiklat me hecë për së koki? Pëse edhe këtë se bojnë me shtikla me dalë për së koki? Edhe ato janë pjesë e femnave deri me një hudut, me një kufin dikon. Në një mantillin e grave, një shamin në krije, me shamin në krije nërfit, tak, edhe shtiklet, edhe hecë për së koki.
njerëzit kur të shofin për rrugë thonë çito kush kanë me. Po jo ama thonë a burr kish thonë, po kja burr po çha vesh me mantil. E po mirë, një pjesë kje ka krije, dhe qëtër pjesë në ta krije. Po gratë mos që vene fare që di hiq, mos që vene fare që di hiq, se kur dalin me pantole, me setre, kanë të drejt qërët me thonë që kja, burë kja, jo e grua, apo vesh pantole. Ash mirë që si cilit këtajat në të vetën, ash mirë. Ash mirë, unë nuk jam për shembol qeveri, nuk jam njëri pushtet, nuk jam njëri ligjëdhënës e ligjëmbrojtës këto. Po po thom se është mirë, është edukative. Është edukative. Pse çdo kush më u kthi në fushën e vet, është mirë. Çdo kush më u kthi në origjinalin e vet, është mirë. Është ndeshme s'ka nevojë me dal. Ja për shembull, Kerry i ze 4 vet mrenda. Edhe ka nalt bagazh. Është vërtet se tu ulltu 100 km 50 km muj me nejt për mi kërë rrjet, bagashit, hundës, në gjithë me dorën, disa ekrave. Rrjet e vati, po pëse s'me bojnë njëzë mrena? Pëse mrena? Mrena është i regullum për mi nejt. Me të pati kush dimë njështi për mi kërë të hedhë, për mi bagash, është turp. A është turp me nejt në prikullit traktorit dimnit, nëse shkon me mila apo me gurdikon, sa është turp? Pëse a i prikullit traktorit është e qelme, a që rrjet për mi ta, se a... Për, a gjerë rjetë përmita se përmita është normal. Ama traktori ka kabin, kjerë ka kabin, a gjerë rjetë mrenda. E kështu pra, me ndru pojmat nuk është mirë, me u këti se cëllit e pojmi i vetë, është shumë më mirë edhe shumë më ndershme edhe shumë me dobishme për personin. E këto fjallon që ka i tashtë, pëse i tashtë gjithë këto kejtë, se islami, qëfar regull mi ka vu, asë në regull islami që islam nuk i duhet, por regullat që i vu në islami, janë në dobin e personit që praktikon islamin. Mu para tajnë, a i fiton në dobin e personit që praktikon islamin. Shkojmë pra me inkuadrim e dëgjusit që është duke pritur gjatë në linjë, i kërkojmë gjesë për pritjen. Alo, kush në paracitit? Salam aleikum. Aleikum salam. Adira Rahman në paracitit. Kërkojmë në paracitit. Kërkojmë në paracitit. Salam aleikum. Kërkojmë në paracitit. Kërkojmë në paracitit. Kërkojmë në Për ata që nuk falë në zhëgullisht, a ju të akoni me falë 6 rekatet e namazit në file të këshumë. Në që në pyjtja, ka? Jo. Në falë në pyjtja, sëra më në pyjtja. Pra pyjtja kjo është të bëjmë me namazin e këthimit, a ju të akoni atyri që se falë namazin rrullisht? Normal, se islami nuk e ndalon që njënit të praktikon në file. Rept, nuk e ndalon. Por ai islami në thirë neve gjithmonë në praktikimin e bazave, në praktikimin e gjanave që janë obligative. Obligative janë 5 kohët e namazit, është obligativ namazit gjumaz, është obligativ namazit i për shembol sukur qka falemi namazit i cili në thrasin për ta me e zan, është namaz obligativ. Ka para se të shkojnë me fal, ka lajmrim, ka për atë qitët zo, eni. Këto namazën duhet me pas në kujdes që të bëhen më spari. Kanë dallim namazët qera prej këti namazëve, prej namazët që ka para lajmrim për ta, edhe e ndëgjon kejt katuni për shembul, se e jarë koha drekës. Vetëm këta, dëgjusja jo në sante, vetëm këta nëse e matë mirë, se hoxha, imami, muezini, thrasin një fshat, thrasin një rrethin, për me arë me falë drekën. A nuk ka parlejmërim, me arë me falë në mozën e këthimi, për shembul. Aja është në mas privat, të cilën e ban njeriu, se aja donë me rritë fondin e sevapëve të veta, në përmet një loj të ibadetit, si në aja në mas, i cilë rritë fondin e ati për dimët vetë ibadet. Këtë kjo nuk do me thonë se është zavendësus, plëtson aja, namazin e drekës apo takshomit. Këto janë, kjo është tjil. Aj namazin i këthimit është një pengjere, është një drit, është një pengjere që fut drit në nërtesën e islamit mrejnë, dhe fut drit të bukur. Ama, të ashti nëse mundët dikush me marë një dritare, një metre me një metre, dhe me konsideru se ku ashtë të njët me një ven, ashtë shpi me të konsideru me menu në arë një gjamë dikun, ti boj e drit ati, ku e nërat, ku e vetë gjam, ku e ujdis ata, ku kapët aj, ku rrim, ku ngunjot, ku ishti shkuma ati për mone, ku kapët aj, nërë s'ka, s'ka du të me bëdu shtilat du të me i pas,
kështil, ndërtesën duhet me pas për me vuni dirkare, duhet me pas ndërtesën. Namazi është ndërtesa, a namazi i këthimit, ki namazi farze kam fjallet, a ki namazi i këthimit, namazi natës dire qatë, namazi sunet i qindijës për shemë, namazi sunet si namazi, si sunet i jacijës, edhe sunetet qira, janë dritare që futin shumë drit mrena, dritare që e rritin dritën edhe e bojnë të mundur jetën e atë shpi mirë. Namazi sunet ashtroja asaj shpije, namazi është mobil shumë i bukur i asaj shpije mirë, po namazi farz ashtila që la atë bino atë ndërtes e marë. Pra kështu du t'i krasën gjonat edhe nga vetë vetë ju i menëshuri e din se ne ku që jenë shmi edhe cëllën prej neve, Allah u gjelë të gjelë e lipe i sparë. Në vazhdim kemi një pyetje të dëshmuar, Aliu nga Komalona pashtet 2 dhe pyet kështu, fjala mërtet dhe kushtet që njeriu të shpallet si mërtet. Me siguri ka të bëjnë që është një nxitje nga ajo që ka pas disa emisione kohë të fundit në televizionet makedonase, atje lidhur me Jakub Selimovskin. Mua si hoxh, ki rast. Në rastin nuk kam përqendrim pyetje si duket më lidh vetëm kështu. Ki rast mua si hoxh. Edhe është mirë me ditë njerëzit, mos jalis me siguria, a interesën fjallë, shka interesën fjallët neves, përna, interesën emision të fare. Mua si rast, ki rast që ka ndohë tash, kore fundi që buvon këto, si rast, amba absolut së më interesën hiqë. Si rast, absolut së më interesën, si hoqë. Për fjallën, mërtet është ai njeri i cili deklarohet haptas, jo vetë në vetë jurë, ose ndokët muë se të mëzduhet me qenë, po aj që deklarohet haptas vetë publikisht se ndërprehet prej sot të jem në fejën islamë. Kja është mërtet. Për shemull, një njëri kështu thotë. Prej sot, dërzojnë në shtetësien e këti shteti. Ndërprehet jetë antarët të shteti. Njani thot prej sot ndërprejat jem trësh me vla da, dhe më thonë shkojnë shpin vete ndërprejat jetë antari i këti shteti se duket në shtetësi, se duket pasaport, e këthejnë pasaport e këthejnë të njëftimin publikisht para njëzve me dëshmi ku shë shpallë vetën një musliman është mërtet se fjala mërtet dhe më thonë i këthirë në një fejë qëta Allahu në Kurani Kerim ka thënë وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَفِرْ فَأُولَيْكَ حَبِطَتْ عَمَلُهُمْ Kush këthejë prej saj feja në qëtër Gjitha punët e mira shë i ka bojnë dështojnë E nëse këthejnë prapë si mas me dhebet e buhanifës I duhet me i ri për tri Ka zami bo Hajën e namazin e Ramazan Dhe shë i ka një nukit Kurse si pasi imam Shafiu thot unë e pras Deri desre e qiri Si tazoj e vdekjen që ato Henes që atëheri i pikin punë të mira A si të kthej i konsideron ato shë i ka pas I vazhdojnë qerat edhe i mur zbrastinet I vazhdojnë trejat i mur zbrastinet Kështu ashtë imam Shafiu Kurse të imam i buhanifi ashtë A di që ka të kthejat a di ti pikin punë të mira Që i ka bolë të kaluarën Si të kthej prapë edhe njëherë do të mi për të ri Për sreva ato Si do qoftë fjala mërtet Do me thonën ashtë a njëri i cili, edhe njerë për cek, a njëri i cili deklarativisht është deklaru se unë ndërpritët prej kësaj momentit jem muslimat. Kush e ka bo këta, aja është mërtet. Po, nuk mundet me qenë mërtet i caktuar njëriu i cili unë kam dëshirë me i thonë se është për shembol. Bësh për unë kam dëshirë, aja s'konë si dërvot fare, që si e thamë ashtu. Kërëzë, nësës kemi dhe gjus, kemi apë, jo? Mirë, pra dhe ashtu jemi nga fundi emisionit, kemë edhe një pyqe, besoj se personët e nëse jeni dhe akord, të jetë pyqe e fundit, apo të vazhdojnë, talisht me pyqe qera. Një pyqe janë shtonë, ka të bëjmë me një rast mjaftë interesant, pra kemi dhe juarë se në një fshatë të Kosovës është bunë në majët i minarës një shqipojnë, simbol. Ta është nëse ka mundësi, për nga unë shëriatë, se shka lejot dhe shka nuk lejot në majët të minarës të bunë, shtonë si simbole. Për herë një të shregullim i një gjans kur merë për masa edhe jesin njerëzit me vendos jo ato adekfat që kanë për të vendos një fat një popullet apo për të avun një regull këtu ndodhin gjonat për shemët këtu nuk ka i noti, këtu nuk ka pun emocionës këtu nuk ka pun euforike këtu nuk janë qeshtje patriotike këtu patriotizmi smerë pjesë euforia smerë pjesë, emocionës smarin pjesë dëshirat individuale smarin pjesë, apetitet personale s'kanë të bëjnë kjo është regull 1500 vite më radhë 15 shekull se në majët të minarës të muslimanët ka hanë kësë hanë
Minorja është laps. Minorja është laps. Laps i kthim për pjet. Minorja është laps i kthim për pjet. Pse për pjet, pra? A mundet, a ka mundet inxhinieri i parë në botë që ndërtoi Islam minore me vumbet me atë mojën të poshtë? Ka mundet, pse inxhinierët s'mund me bëhë këta va? Pa problem hiç. Ashtu që ishtë ndërtojë minorja me këthi poshtë atë mojën me këtë qëtërën fundi mjenë unalt. Mundet, pa fije problemi. Inxhinierët mundet me bëhë. E pse pra me mojë për pjetë? Se minorja është simbol i bukur ku hipët me thirë e zonin për me thirë në mangë në formën e lapsit bukur e ndërtuar, që laps i cili nuk pranon me konë me mojët e poshtë, se për të shkru kuptimin e kësaj feje dhe kuptimet e librit të madhë të shenjë, kjo tokë shpejt sosët me qenë sa është faqe e letrës. Edhe Islami kështu nuk është, për Islami është maj gjërë, e minorja jonë është laps e cila shkruin qilë nalt, ku është letra e cila nuk ka fund, edhe në te shkruat kështu flet ajo, për shembull, se unë shkruj atje ku s'ka fund, se shkruj fjalën e Allahut që cila s'ka fund. Në suratul Kahf, për këta në të rezoj njerëzit ajetin e fundit në suratul Kahf në gjuzin 15 në Kurani Kerim, kull lau kan al bahru midadan li kalimati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi thuyu det me pas qenë ngjyrë edhe drojt në botë me pas qenë laps kanë pas më harxhukejt shumë herë, ama jo dhe kuptimi i Kurani Kerimit. Pra mu para shkak minorja është në formën e lapsit, e cili nuk pranon shkruajnë tokë se krijet me pasqenë se është letër shumë herë, edhe pra kurojnë në këto se nuk shkruajnë nalë ku nuk krijet kur, edhe ta shtin majtë lapsit si të mujsh ku kime shkruajnë dhe tira të mi bo një shqipojmë, se ti e do shqipojnë, edhe me ndonë të se ti e qashtu duhet ajo, kur ta nëshë majtë minorës ti e do ma shumë, atëherë majtë lapsit të nëjë, një shqipojnë një në shkruajnë, pra një vjersha, një kurana, një letra, një diçka, nuk shkojnë këto pushto. Këto janë apetitët e budalajve të popullit kur e shpallin vetëm kinse ato po binë me dash diçka më shumë se ja, zban ashtu. Ja për shembull, shqiponja është simbol i flamurit një kombit si kombi jon për shembull. Te na, ajo është shqiponja edhe në Egjipt simbol, edhe në Siri është simbol, edhe flamurit e tive ka shqiponjën. Jo vetë, nuk ka fenomen i shqiptar me shqiponja, për shembull, flamuri i Serbisë e ka shqiponjën tamrena. Po, më në thjesht, flamuri jon e ka shqiponjën. Unë nuk e sëfë për shembol të arsishëm shqipolja me qenë pare. Nuk e sëfë të arsishëm shqipolja me qenë pare. Se sa është ndërë, nuk është ndërë. Flamuri me qenë pare nuk ka ndërë. Unë e gujtë mu ka shkosht pantolëme, po du mi bajtë edhe pa ka një shqipojnë pjanë. Sa në regullë e punë ashtu. Unë shkojnë në për lavara gjë bashkë në bajrakin e një një. Po së mundë të bajrakin e ka vendin nalt, flamuri e ka vendin nalt. Ama nuk nalt, ama jënë minore. Jënë majt minore, se ka nërë. Po këto janë mendime të njerëzve shumë të rëndomt. Mendime punë dora, apo mendimi njeriut shumë i rëndomt, i cili faktikisht asë që din shka është feja, asë që din shka është kombi. E pse po e realizojnë këto? Se këto po e realizojnë këto punë, se këto qërët edhe këto s'janë regullë, këto shka janë musliman, këto shka e din, bonë si po e din, ama realitet edhe këto shka po e dojnë fejnë, janë të ditë sot. Se as ato shka përjedojnë s'po din me shka me dasht, as ato shka përjedojnë s'po din shka me sëtë muse, për këtë punë ka shumë atë. Pra, besë si tani është një aftë të qartë për dëgjusit dhe kemi si duke dëgjusin e para fundit, mos të bëjmë të fundit, shka gu se nuk paralelruam këto konkret. Alo, kush në paracitë? Alo, në ramon. Salam aleikum. Aleikum, salam. Pa që bëmë bishira që unë bëne. Salam gjerët. Ju përshëndash për zëmërsisht. Dhe kisha një pytje. A ka mësit e shënë nga pytje? Pasi që në shumë libra kom hasur, dishka lidhje me të pregaditin e të vdekurit. Po? Në disa vende kom hasur, thot se të vdekurin, thot duhet, pasi të vdesin, duhet të vendosit në gusull hane. Ashtu në qofës si pas mundësive, thot. Po? Dhe kisha dëshirë të majhë në shumë. Da falli, me ka imi lidhje, a ka mësit në lidhje? Me se jam jenë nga pëshatja paj. A, to. Dhe thot se pasi të vdes njëri ju, thot, nuk preferohet nga feja që i vdekurit të qëndoj mes antarëve të familjes shumë kohë. Ka që kisha, që ose ka mësi rrët këtë. Një selam njërës s'ke një shtonja, ka një përshëndesin, në selamu alikum. Një përshëndes për të mërësit, në të në njërë. Pra, pyqe kështë të bërë me të vdekurin, për këtë një që ati? Unë në vesh këtu në dëgjova se
është fjala se është thënë se i vdekurit duhet më dëmës në Gësulhane qkoj. Pas këtë të fjala Gësulhane, shka ndërështë të njështët nuk e dinë o shka Gësulhane, se dinë për kërkën e folë. Gësulhane konsiderohet Shadërvoni, unë për i thomë Shadërvoni tash, konsiderohet Shadërvoni apo vendi ku qohet i vdekurit për ta pregadit për nevorë, ku lartë do me thonë. Gësul do me thonë, gësul do me thonë lari. E kështu pra, nuk ka shkusht, nuk ka shkusht islamik që i vdekurit të transferohet me njëherë në Gësulhane. E mundet me qëndru në shpi. Po, mundet me qëndru në shpi. Pse mundet me qëndru në shpi? Pse islami, regulli islam është që ai kur të vdese, filloje me njëherë pregaditja e ti. Gësulhane është një bidat i ri në islam, tash po pranohet, s'ka problem. I ri në islam të njerëzit të cilët e lanë regullën islam për pregatitjen e të vdekurit edhe e harrun nderin e ati. E harrun nderin e ati, se ati du të me i bon ndere me pregatit për të vorat, po u kapan për nderin e gjallëve. Njoni ka vdek për rëj përmi tokë, e unë për nderoj gjallët që s'kan vdek halami i prit, të arë për Amerike, të arë për Skandinavije, ka 2-3 dit, e me e që të vdekurin nga Sulhane. Këtë vdekur edhe unë thëmë me që nga Sulhane. Këtë të vdekur. Po jo absolut liqë se i vdekur i duhet qëkon nga Sulhane. I vdekur i kur të vdese, harohet nderi i ative që janë të gjallë para nderit ati që ka vdek, e duhet ati me plusu nderi me pregatit ata më njëherë për të vorat. E kur e pregatit më njëherë për të vorat, s'ka pëse shkonaj nga Sulhane. Tani, bëjmë kuadrime të gjusi që është duke pritur edhe njëherit i fundit sa personte. Usha Allahu Teala. Alo, kusha pra qitit? Një përshëndet, selam aleikim. Alikum, selam, kush nga përshëndet? Fizirija nga shëtë i matet. Fizirija. I kam një pyetje. Unoni? Kështë bërgjë që i kem pas në këtë muaj të Ramazanit, a ban shti këtë muaj që van me agjeru? A ban me agjeru atash, e? Një, këtë të shtoni që të fizirija? Po, e raban këtë namazën e kësimit me ban konë arabe. Në konë? Në cërë? Konë arabe, a ban, a ka unë? Në konë arabe? Po. Si e kemi për qëllim, nuk e kemi të qarë? Pyetja? Që namazën e kësimit, kur të ban njët, po? A ban gonë arabe me vokëson në vejtë e në salin? Në jetën me gonë? Në gonë e kje, në gonë arabe? Aha. Aha, mirë, tash e kemi të qarë. Se të ne po delë se në kohën arabe, kështu po delë. Kështu më këtë të gjusë të tona për ndërrojnë. Mikrofoni i ko fajt. Po. Mirë, atër, dhëtë më ndohë me që ti përgjitë të rëgjë fërën pyqe. Po. Selamu alikum. Selamu alikum. Agjërimin e ndërprer gjatë muajit Ramazanit për shkak të ciklit mujor. Ciklin mujor ndoshta ka njerëz që s'e kuptojnë, na i thojmë në gjuhën tonë të kursisë xhamisë hajb, i thojnë menstruacion, i thojnë mensit, i thojnë shitojnë, edhe dihet për kë është fjala, pra mbas gjithë këtyre terminëve gratë, pra i cikli mujor i cili ndërpret agjerimin të ato, më do e mos e ndërpret, kanë të drejt të agjerojnë borgjën e vetë në varët sa dita, mas pak të tri, mas shumë të drejt në këtë muj. Edhe atër lirisht kanë të drejt. Më agjeru, ato duhet të ikin ditëve bajramit, edhe kur gjoqin dhe sen qërët dita kanë të drejt të plëtsojnë atër. Për që e ditë që është të bëjmë me namazin e këfimit, a mundet që të bëjmë... Pa problem, pa problem, nëse din dikush një jetë, e banë kështu bismillahirrahmanirrahim, ku qohet me u falë, نويتو أن أصلي لله تعالى صلاة الأوابين. هذا صلاة الله أكبر هذا في دور النماذج. هذا بيوتي فوندي شنوار برسانت هذا فوندي تجلس بيوتي به. برأيو بشندت من يدي جوس السلام عليكم. كادو بليش صوت تبين تفيني بريها جلله كوش فار بلينا كاتشو. أتو بليش كابين تفيني بريها جلله كي من دون سنات تفين كلوين ممير. Kështu i kanë bingët, se qefini pi haqëllëki, edhe kur qkojnë të vorët atë nate, janë kri qeshqet. Shumë pak shpresa apo heq më mirë ashtë mësë me majtë në te, përshkak se bezi që i kanë ble ato ashtë i prodhuar në Taiwan, edhe ashtë i prodhuar në Kinë, ashtë i prodhuar në Korea, ashtë i prodhuar në Hong Kong, ashtë edhe në Indonezi, është i prodhuar në Malezi, është i prodhuar në Turqi, është i prodhuar në Francë, e në këtë moment. Ska fije shpresë në atë se unë kam prunë që finin për haqi, edhe unë do të kemë mandrishe pak. Ka thonë Rasullullah, a ditë që vditë Saad ibn Muadhi,
radiallahu ta'ala anhu, ju ka thonë sahabëve në atë moment kur ai u pregadit ati mi a falë gjenozën. Sahat ibn Muadh kishte vdek, ishte njëri i Medinës. Tha, ndëgjoni, para se me u radhit, të radhitëm para se me u lidhë namaz gjenozës, tha, لو نجا هذا من عذاب لو نجا احد من عذاب القبر لنجا هذا فمكون مچن سي ديكوش كشتون براي عذابيت براي دنيميت بوريت كي كا باس مشطو ف اهتز عرش الرحمن لموته فذا عرش على العرش الاعلى ادري ثا كل كادول كتي سبيرتي اتش ادون زوتي كتا aq e donë Muhammedi këta, aq e donë qijet këta, aq e ka dashë toka këta, këta, po edhe kis ka me pështunat e nevorit. Eta është pra, qefini për Medine, ki ka qenë, edhe vetë prej Medine, edhe qefini prej Medine, edhe veprat prej Medine, edhe ka dashë Allah ma shumë se gjithë kënë, edhe ka dashë qila, edhe ka dashë toka, adrilë, arshualaja, me vdekin e farë, së pështunë prej azabit vorit. Eta është pra gjendetorë nëse me ndojnë, se edhe mejën ban me shti, edhe udhën ban me ngushtu, edhe njerin ban me sha, edhe atë ban me nënçmu, edhe ajvan ban me shlu nartë huj, edhe ban mës me qene kujdeshëm, edhe ban halalën me hongër, edhe ban haramin me hongër, edhe ban me i përzik, edhe ban dyshimin me hongër, edhe ban me qene plurose me gjuna, me së bramin që finë të haqillë këtë më shkute vorat edhe u kri, ashtë për ganinë zëmë pra. Ska, ska, kështu ska më dishe, ska, ska dishin farë. Duhet kemë kujdes, se neve në vorë në shpëtojnë punët tona, edhe nuk në shpëton neve veshmbathja në vorë. Ato halkit bile pëjqojnë me katë, me katë, me kravate, me këpucë, e me këmish me të barë, po prapë s'ka fajnë. Ja, pra, të ndurat një gjurë shtu edhe në shfundi i mesurën të santëm të rinë. Po që ndurat farim dhe shumë që morët pjesë me këtë emision, dhe shpesoj se dhe da vazhdojmë në shalda në javën e ashme. Kështu më pra tema për haqën, vazhdojmë në shalda. I farim dhe në gjithve që në dhe gjuon ata që i parashpër në pyqe e kështë më radhë. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh. Aleikum, assalamu alaikum.